Nga salla e aeroportit Nën Tereza, vështroja atë shi tropikësh që talli me çadrat kineze. Po edhe ato të mëndafshat apo kolonialet britanike do t'ishin kot. Binte si rastësisht si budalepsur nga një qiell i humbur shembe në një tokë të gabuar që po mykej nga lagështira. Duke menduar gjitha këto, më vinte ta bartja në shpinë gjitha të rrebesh dhe ta degdisja në Afrikë. Pas kësaj, gjithë fiset e kontinentit do të braktisnin zonat e lashta, do të binin me fytyrë për dhe, do të lëpinin rërën e lakësht dhe do të haronin daullet në shi. E gjithë kjo fantazi të vjen ndërmend pas atij lajmi të zymt për vonesën avionit të Frankfurtit. Lajmi është i rënd, kumbues dhe i ul të gjithë pasagjerët si me urdhër në përndese. E ul edhe një të huaj pranë meje. Ai nuk e kishte stampën e si vëllezërve të tij që lëviznin vështrimet andej këndej shumë shpejt edhe bëjnë hapa të mëdhej sepse duan të rëmbejnë sa më shumë kohë. Ai pranë meje nuk u ngjante atyre, duke që koha i kishte mjaftuar për të ardhur deri aty. I shtyr në mosh me një profil gjerman-holandez, ku mosha zbehet nën bardhësinë e lëkurës edhe me një bust trekëndsh që do ta kishte zili çdo 10 garist, ai mund të thynte çdo bast për vitalitetin e njerëzit. Ishte i veshur korrekt, por ato Adidas atletike nuk i shkonin. Shihja vetëm anën e majtë të tij, të qetë dhe të patrazuar. Po, kishte një ndryshim të madh me duart që shtrëngonin me nervozizëm edhe si me një lloj padurimi një gazetë. Gazeta ishte bagazhi i tij vetëm. Por një çast e latë në ndese dhe sikur ja mbathi me hapa të gjatë. Mendova që e braktisi gazetën. E mora dhe nisa ta shfletoja deri te shkrimi që kishte një autor të huaj të panjohur, Helmut Liedermann, në cilin thuhej: po të mos e shkruaj këtë ngjarje të jetës sime, nuk do të gjej qetësi. Por më shumë se gjysmë shekulli kam fjetur mbi një dell letrar të rinis. Le të shpresojmë se do të zgjohet. E braktisa fakultetin e sociologjisë në fillim të luftës dhe u bashkova me formacionet SS. Në atë kohë mendoja se ishim raca superiore, që slavët dhe qifutët ishin një skot e ullët dhe polakët do të na duheshin si shërbëtor. Po të gjitha këto filluan të zbeheshin pak nga pak dhe psuan një goditje dërmuese pas disfatës në Stalingrad. Me gjitha të prap se prap isha ushtari në resht, i bindur të zbatoja çdo urdhër dhe të vdisja, sepse isha një Gjerman. Isha Gjerman edhe kur mbeta me një sy nga një cifër granate. Pas kësaj mund të më lironin dhe më e pakta të më kalonin në prapavi, deshta frontin, sepse desha ta prisja fundin si gjithë të tjerët. Goditja e tretë më erdhi kur kapituloi Italia. Në atë kohë ndolleshim në Shqipëri dhe nuk kishim synim pushtimi. Në mos gabohem, ne edhe sikur kërkuam një farë leje formale për të futur nga Greqia. Po zhdreqin patën që na usulën, kur të gjithë ne mendonim se shqiptarët janë të vetmitar janë të Ballkanit. Ishim si të tërbuar kundrejt italianëve, na lanë në Baltë. Kishim urdhër të prerë të gjenim të gjithë dezertorët. Mund të bënim çfarë të donim me ta. Më takoj të qëndroja në veri. E krehem gjithë vendin duke kërkuar dezertorët. Në atë kohë, si Gjerman që isha, unë prapë se prapë mendoja që të kapituloje, donte të thoshte ta lije peng të varur në një gosht në derin e vendit tëndë. Nuk ka gjë më mirane se një ushtri që kapitulon. Është e barabartë me një kostum gjithë arna që e shkelin me këmbë. Edhe që, çuditërisht, nuk të ngjall asnjë mëshirë, por vetëm të tërbon. Komandoja një detashment të vogël dhe isha shtyr deri në fshatin të, shtëpi të ralla, larg njëra tjetrës, terreni thyë që mezi e futëm në grusht. Nga shtëpia më afërt i rreshtuam banorët në obor. Një burr në mosh, por i mbajtur mirë që kishte një të prumen më të rëndë se të Karlit të madh, tre burra nga 30-40 vjeç dhe dy gra. Përkthysi u tha se çfarë kërkonin. Ishte një person që trembej shumë nga ne. Unë lija në frikën e tij dhe asgjë më shkonte ndërmend që duhej të vinte një kohë tjetër që të mos na kishin frikën, por vetëm të na respektonin. Nga të rreshtuarit asnjë përgjigje. Nuk folën askur përkthyesi e përsëriti kërkesën. U afrova dhe zurat i vështroja një nga një. Dy gratë nuk ishin të një vlerë. Tre të tjerët i pash me shumë vëmendje. Edhe ato po ashtu, sy më sy, ose më sakt, vetëm në të majtin. Proteza djathtë ishte një protezë lufte,
dalogi. Thua që ishin aq fisnik që përqëndroheshin vetëm djathtas apo më dukej mua. Nëse do të kishte një italian mes tyre, duhet të ishte ai më i shkurtri, ai bruni. Erdha përpara Karlit të madh. Ai ishte veshur me kostumin e krahinës, tirsh të bardh, me gajtana të zi, një xhamadan të ngarkuar rënd me filigran dhe një bres mëndafshi nga i vari qosteku i praruar i sahatit. Ksula e bardh mbi kokë më kujtoi kur orëzimin e Karlit të madh. Thuhet që pasi i avuri kurorën mbi kokë, Leoni III bëri një hap prapa, u tremb. Ja kishte 10 fishuar fuqin. Unë nuk bëra një hap prapa sepse nuk po përjetoja një ceremonial. U tregova shumë i matur që nuk e preka të burr. Këtë e mora vesh siç duhet shumë vjet më vonë. Ai dhe të tjerët si ai të këtyre anëve presin me dekada një kurorëzim tjetër, aty para një plotoni ekzekutimi. E urdhërova brunin të dilte përpara dhe ai bëri një hap. Dëgjova plakun që bërtiti. Ku për këtë qillë zi. Por e mora vesh më vonë për mbajtjen. Bruni nuk e kishte mbyllur ende hapin e tij kur Karli i Madh u kthye mbrapa me një gjest të rënd. Pastaj e i vuri gishtin te më i riu ndër ata të tre. Ai pat një çast dyzimi, pastaj ulshua vrullshëm përpara. Kjo përkoi me plakën që ankoi edhe më fort qiellin e zi. Ky është italiani? Pyeta përkthyesin. Nuk besoi. Tha përkthyesi gjithë frikë. Po kush është italiani? Zura të nervozohem unë. Besoj të jetë ai i pari. Dhe ai, bëra me dorë nga Karli i Madh, ai është gati të sakrifikoj të birin për të? Kështu duket, tha përkthyesi. Po që kuptim ka kjo? Duhet të jetë punë bese, fjalet e dhënë. Tha ai dhe më shpjegoj shpet e shpet që kuptim kishte në këto anë fjala e dhënë. Karli i Madh i kishte dhënë fjalën ta mbante në shtëpi dhe ta mbronte, po mbante premtimin. Përkthyesi më tha që kjo duhej të ishte, nuk kishte shpjegim tjetër. Nga këto anë, fjala e dhënë është sa një shkëmb në shpinë. Tani jam shumë i lumtur që nuk bëra gafën për ta dhënë në provë deri në ekstrem Karlin e Madh. Mund ta vija të riun përpara togës së pushkatimit dhe të prisja. Asgjë nuk do të ndryshonte. U afrova dhe e pash thellë në sy. Stalingradi, humbja syrit dhe kapitullimi Italis tani ishin hiç përpara atij njeriu. Kjo mund të shkonte edhe më tej. Do të humnim luftën dhe do të na mbërthenin në fyt në mes të Berlinit dhe do të ishte prap një hiç. Unë mund të ngrija dorën dhe ta nderoja atë njeri. Nuk e bëra. Edhe ajo do të ishte një hiç. Pas luftës mbarova për sociologji dhe i u futa antropologjisë. Mësova dhe gjuhën ati vendit të çuditshëm. Më përpara i trajtoja me buzqeshje shkrimet në këtë gjuhë si më të vjetrën e kontinentit. Me buzqeshje i trajtoja edhe ata që besonin se pelazgët kishin ndikuar në civilizimin helen, apo ata që mendonin se etruskët flasin shqip. Megjithatë, vetëm nga Durhami mësova gjithçka për atë vend. Xhgrua e madhe. Sa thellu kishte hyrë në shpirt atyre maleve. Vetëm nga ajo e kuptova tamam pse ishte gati të sakrifikonte të birin Karli i Madh për atë italianin. Unë po pëlqisja të shkoja në atë vend, por kjo ishte e pamundur nga Gjermania Federale. Mudesh të prisja disa vjet pas rënjes së murit të Berlinit për të vajtur andej. Unë isa këtë vjesht, në një kohë që do ta kishte zili vetëm krijuesi dhe ia mbajta menjëherë andej nga veriu. Isha vetëm. Askush nga ata me të cilët kisha biseduar për këtë ekspedit, i vura një emër të madh këtij udhëtimi, nuk pranoi të vinte me mua. Nuk mund të rrinin aq gjatë sa mendoja unë. Mikrobuzi rangall ku kisha hipur ishte plot me malësor të veshur si mos më keq, që nuk mi ndanin syt. U mundova të lidhe me ta me atë shqipen time, me akcent të huaj, por që e pamundur. Atyre ende nuk u kishte ikur frika nga të huajt. Nuk isha i sigur, prandaj pyeta ku duhet të zbrisja për në fshatin të. Nuk mora përgjigje dhe vetëm pas një 20 minutash rrug, njëri më tregoj me gishtë se ku duhet të zbrisja. E përpjeta fillonte që në bus të rrugës. Më rëndonte pak çanta e shpinës, por mund të përbaloja. E kujtoja atë Zabel me shkure ku përshkohi rruga, sepse mbaja mend që isha shumë i kujdesshëm për ndonjë prit partizanësh. Duke menduar këto u gjeta krejt papritur përpara dy malësorësh që më kishin drejtuar armët. Më than të ngrija duart,
i ngrita. Më than të zbrazja xhepat dhe unë i hodha për dhe markat që kisha, por ishin vetëm një piesë, tjetrën e kisha ndarë brënda një xhepi të fshet në brendësi të pantalonave. Kjo ishte një mas kundër hajdutve të autobuzave. Për të gjallë të shpirtit, nuk kisha menduar që mund të më grabiste dikush në rrugë. Më morën çantën e shpinës ku kisha aparatin fotografik dhe një kamera shumë të shtrejt japonese. Njëri prej tyre ua kishte ngulur sytë këpucëve të mia. Më tha t'i hiqja, unë ngurova dhe ai më qëlloj në gjoks me qytën e Kalashnikovit. I hoqja dhe këpucët, çfarë kishte mbetur tjetër? Gadi më shkullën krahun duke me tërhequr sahatin. Ati që më kishte marrë këpucët nuk ju drua. I hoqi të vetat dhe i veshi të miat. Ishte krejt normal, si në të drejtën e ti të pamohushme, si kur unë të kisha një detyrim ndaj ati njeriu. Unë nuk po e kuptoja pse isha aq i ftohtë dhe aq i qetë. Si ishte mundur që po mendoja se e gjithë kjo ishte një sekuencë filmi nga Perëndimi i Egër në Amerikë. Ata të dy nuk i kishin arritur të 30 vjetët dhe nuk kishin par asnjë kamera në jetën e tyre. E luanin të egrin apo ishin vërtet të egër? Këtë nuk arrita ta marrë vesh. Njëri prej tyre kapi buzët me dy gishta, pastaj bëri me dorë gjestin atij që pret koka. Nuk duhej të flisja. Ata më rrëzuan për dhe, më shurdhuan me një britëm të fort dhe jam bathën. Ula mbi një gur dhe zura kokën me duar. Mirë të më bëhej. Ishte kjo një rrugë për një njeri që po shkon te të 80-tat? Nuk ishte kuptim të vazhdoja më tej, duhej të kthehesha. Gjithçka ishte prishur. Ishte tmerr të ecje zbathur në përthejpa dhe gurishte. Kur arrita buzë rrugës automobilistike, i kisha këmbët gjithë gjak. Më mori një kamionist prapa në kamion. Më pa të zbathur dhe të përgjakur, por nuk më tha gjë, sikur kjo të ishte një pamje përditshme atyre anëve. Zbrita në një qendër të vogël, i pranova pas një ngurrim ato këpucët gjithnaf që më dha kamionisti. I dërmova dhe më keq këmbët me to deri në një dyqan këpucësh. Mund të blija vetëm Adidas të buta dhe asnjë lloj këpucë tjetër. Teksa po i vishja, mendova nëse duhej të lajmëroj ambasadën gjermane. Jo, ata nuk kishin punë. Kjo ishte një çështje mes meje dhe këtij vendi. Jo, nuk e kisha drejt. Ishte një çështje mes meje dhe kësaj kohe. Kisha jetuar kohën e Karlit të Madh dhe tani po jetoja atë të George Bushit. Cila ishte më e mirë? Kisha mbetur në mes, po hallakatia nuk më zgjati shumë. Helmut Liderman, mblidh mendjen dhe mbathja. Të kam mbetur fare pa kohë, mbaje për vete. Gjithçka tjetër duket si kot, i thash vetes. E lash gazetën ashtu të hapur dhe nuk pata kohë të mbledh mendjen nga tronditja se ai po vinte drejt meje me hapa të mëdhenj. I pash edhe protezën. As në këtë kohë paqeje nuk kishin arritur ta barazonin me syrin e gjallë. E pa gazetën dhe u qetësua. E kuptoj që e kisha lexuar. U ngrita dhe desha t'i thosha diçka, pa ditur as pak çfarë mund t'i thosha. Por ai nuk më la kohë. Kryqëzoi duart me njëra tjetrën, i lëvizi ato me një gjest nuliteti dhe më ktheu shpinën.